Mirëmbrëma të nderuar televizionistë nga edicioni I orës 19 ju njohim pa humbur kohë me titujt kryesor të lajmeve. Një tjetër pacient humbi jetën sot pasdite në spitalin infektiv duke çuar në 3 numrin e të vdekurve në 24 orët e fundit, është shënuar një numër më I vogël të prekurisht të rinj, ndërsa është rritur numri I personave të shëruar. Mjekët bëjnë thirrje që personat e prekur të mbyllen në shtëpi. Përfaqësues të biznesit I bëjnë thirrje qeverisë për një analizë të thellë të dëmeve nga Covid-19 pasi shumë kompani do të detyrohen të shpallin falimentin. Sekretari I përgjithshëm I prodhuesve shqiptar thotë se lancimi për heqjen e TVSH-s për biznesin me xhiro deri në 10 milion lek është për efekt fushata. Një tjetër rrugë do t'i nënshtrohet PPP-s. Kryeministri Rama njoftoi sot se është hapur gara për dhënien me koncesion të aksit rrugor nga Miloti deri në Fier. Rama tha se rrugët e ndërtuara deri tani janë pas standarde dhe për këtë fajin e Kasaliu, autostrada do të shoqërohet edhe me rrugë të tjera pa pagesë. Ish kryeministri I Maqedonisë së Veriut ka dalë kundër shqiptarëve, ai është shprehur se do të bashkohet edhe me opozitën e VMRO-DPMNE në mënyrë që të mos lejojë që postën e kryeministrit ta marrë një shqiptar. Deri tani Zaev ka pasur një mbështetje të madhe nga shqiptarët që jetojnë atje. Turqia është futur në listën e shteteve me liri të kufizuar ku bën pjesë edhe Koreja e Veriut dhe Kina. Sot presidenti Recep Tayyip Erdogan ka urdhëruar mbylljen e disa mediave sociale si Twitter, YouTube dhe Netflix, duke cilësuar ato si të papërshtatshme për popullsinë turke. Ikona e futbollit Argjentinas Lionel Messi ka festuar një tjetër rekord në karrierën e tij. Ai ka arritur të tund plot 700 herë rrjetën e kundërshtarëve, duke u bërë kështu pjesë lojtarëve të cilët kanë bërë histori në fushën e blertë. Messi është fitues I disa trofeve në botën e futbollit. Dhe ju njohim tani me gjërësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës së sotme të nderuar teleshikues. Një tjetër pacient humbi jetën sot pasdite në spitalin infektiv nga koronavirusi, duke e çuar në 3 numrin e të vdekurve në 24 orët e fundit. Gjatë të njëjtës kohë shënuar një numër më I vogël të prekurisht të rinj, ndërsa është rritur numri I personave të shëruar. Mjekët bëjnë sërish thirrje që personat që janë të prekur të vetë karantinohen menjëherë. Numri I viktimave nga Covid-19 vijon të rritet, duke shkuar në 66 në total. Në 24 orët e fundit 3 persona humbën jetën, njëherë për të cilave pasditën e sotme. Një 86 vjeçar nga Shkodra humbi betejën me sëmundjen pasi kishte qëndruar 12 ditë në terapi intensive. Më herët, ministria kishte njoftuar për 2 të vdekur të tjerë, ku njëri ishte sërish nga Shkodra. Fatkeqësisht, një 74 vjeçare nga Shkodra dhe një 82 vjeçare nga Tirana me disa sëmundje bashkëshoqëruese kanë humbur jetën në spitalin infektiv si pasojë e insuficiencës respiratore progresive. Numri të infektuarve ditor nga Covid-19 ka pësuar ulje. Sot janë raportuar vetëm 45 raste, ndërkohë që numri të shëruarve është më I madh se sa I të prekurve. 21 raste në Tiranë, 10 në Shkodër, 4 në Elbasan, nga 3 raste përkatësisht në Delvin dhe Kurbin, dhe nga një rast në Kruj, Kukës, Lezhë dhe Saran. Lajmi I mirë është se në 24 orët e fundit janë shëruar 57 qytetarë. Në vendin tonë, aktualisht janë 999 persona aktiv me Covid-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër dhe Durrës. Aktualisht, në spitalin infektiv po trajton 71 pacient, 10 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 2 janë të intubuar në gjendje të rëndë. Ndaj autoritetet u kanë bërë apel qytetarëve dhe biznesit të tregojnë kujdes sepse virusi është ende mes nesh. Ju lutem, respektoni rregullat, duke ruajtur distancën nga njëri tjetri, duke mbajtur maskat në ambientet e mbyllura në mënyrë që të kufizojmë sa më shumë të jetë mundur përhapjen e Covid-19. Mbyllet qendra e kujdesit shëndetësor në Durrës. Ky vendim ka ardhur pasi rezultuan pozitiv me koronavirus 6 punonjës të saj. Gjithë personeli është urdhëruar të karantinohet në banesë. Njësia vendore kujdesit shëndetësor në Durrës është mbyllur për shkak se punonjësit e saj, përfshirë mjek dhe ndihmës mjek, janë urdhëruar të karantinohen në shtëpi, pasi disa prej kolegëve të tyre kanë rezultuar pozitiv me Covid-19. 6 punonjës të këtij institucioni, përfshirë edhe shoferin që shoqëron gjatë kryerjes së detyrës, kanë rezultuar pozitiv. Janë pikërisht këta punonjës që kryejnë marrjen e tamponëve, bëjnë gjurmimin e rasteve të dyshuara si dhe kontrollojnë zbatimin e protokolleve të sigurisë kundër përhapjes së virusit. Kjo ka vënë në vështirësi këtë shërbim që pritet të bëjë zëvendësimin e punonjësve me qëllim që zinxhiri i gjurmimit epidemiologjik
të mos ndërpritet në qytetin e Durrësit. Me kapacitet të reduktuar po funksionojnë edhe shërbime të tjera në të gjithë drejtorinë e higjienës, ku ndodhet edhe njësia e mbyllur. Masa drastike janë marrë pasi punonësit e prekur kanë kontakte të shpeshta me kolegët dhe bashkëpunëtorët e tyre, si dhe me qytetarë për shkak të gjurmimit epidemiologjik. Durrësi renditet qyteti i dytë pas Tiranës me numrin më të madh të rasteve aktive, që kapin shifrën e 201 të infektuarve. Italia është përfshirë nga një valë e re protestash. Shkak janë bërë disa emigrantë të cilët kanë rezultuar pozitiv me koronavirus, janë banorët e Mondragone, të cilët kërkojnë nga shteti izolimin e zonës ku janë konstatuar të infektuarit, ndërsa janë përplasur dhunshëm edhe me policinë. Në Mondragone të Italisë janë zhvilluar protesta të dhunshme për shkak se 40 emigrantë të palishëm kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Të frikësuar dhe të zemëruar nga kjo situatë, ata kanë shkaktuar kaos dhe janë përleshur me forcat e policisë. Ata kanë gjuajtur me vezë kreun e ekstremit të djathtë të Italisë, Matteo Salvini, i cili kishte shkuar për të biseduar me ata. Kur ai mbërriti, protestuesit nisën të hidhin shisha me ujë, madje me dur. Gjatë fjalës së tij, Salvini u shpreh se detyra e tij është që të kujdeset për qytetarët e Mondragone dhe premtoi se shumë shpejt këtij qyteti do të rikthehet normalitetit. Policët u përplasën me protestuesit duke i goditur me shkopinj dhe plagosën disa prej tyre. Javën e kaluar, 40 emigrantët kishin rezultuar mbartës të virusit dhe frika sipas protestuesve është se ata kanë shpërndarë sëmundjen në të gjithë qytetin. Shumë prej të infektuarve janë emigrantë bullgar që punojnë si vjelës frutash sezonal në fushat përreth qytetit. Banorët e revoltuar i kanë bërthirë autoriteteve që të marrin masë dhe të vendosin në karantinë qytetin për të mos shkaktuar ndonjë tragjedi tjetër. Koronavirusi vijon të mbajtë mbërthyer Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Drejtori për sëmundjet infektive Anthony Fauci ka kërkuar sërish që të respektohen masat parandaluese, në të kundërt, numri të infektuarve dhe viktimave do të 10 fishohet. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, COVID-19 vijon të mbetet një problem shumë serioz. Kur nuk janë mbushur ende 2 javë që një pjesë e madhe e qyteteve kanë lehtësuar masat, rastet dhe vdekjet po rriten me ritme të frikshme. Kalifornia, Teksasi dhe shumë shtete të tjera kanë raportuar rritje të rasteve të reja, duke bërë që autoritetet të rikthejnë masat e izolimit. Los Angelesi, qyteti i dytë më i madh amerikan, është bërë epicentri e re e pandemisë. Drejtori për sëmundjet infektive në SBA, Anthony Fauci, ka deklaruar se nëse nuk zbatohen masat, atëherë do të regjistrohen çdo ditë 100.000 raste të prekurish. Sipas Faucit, rreziku ende nuk ka kaluar dhe askush nuk duhet të shpresojë tek vaksina, e cila më shumë gjasa mund edhe të mos dalë në treg. Aktualisht 10 vaksina janë duke u testuar nga shumë universitete dhe kompani në mbar botën. Ndërkaq, frika më e madhe për një shtim të rasteve me koronavirus mund të ndodhi sidomos gjatë kësaj jave, që përkon me 4 Korrikun, ditën e pavarësisë së Amerikës, ku qytetarët tradicionalisht dynden nëpër plazhe apo piknik, si dhe mblidhen për të parë fishekzjarret. I gjithë globi numëron mbi 10 milion të infektuar, nga ku 514.000 persona kanë humbur jetën që nga fillimi i pandemisë. Vetëm në SBA janë regjistruar 2.7 milion raste me COVID-19 dhe kanë vdekur mbi 130.000 persona. Përfaqësues të biznesit i bëjnë thirrje qeverisë për një analizë të thellë të dëmeve nga COVID-19, pasi shumë kompani do të detyrohen të shpallin falimentin nëse nuk marrin mbështetje. Sekretari i përgjithshëm i prodhuesve shqiptar thotë se lancimi i përheqjen e TVSH-s për bizneset me xhiro deri në 10 milion lek është për efekt fushata. Ndërsa kufizimet janë hequr, shumë sipërmarrje prodhuese ende po vuajnë pasojat që rrjedhin nga masat e COVID-19. Janë sektorët e lidhur me tekstilet dhe këpucët, pra përpunimin tekstileve dhe lëkurës. Ato humbën mundësinë për të qenë prezent në sezonin pranverë-verë, është sektori i pijeve alkolike, që për shkak të mbylljes dhe vazhdimit të mbylljes së Korrikës dhe disa segmenteve të Korrikës, që siç janë lokalet e natës, janë sektori letrës dhe kartonit, riciklimi me qëllim prodhimin e plastikës, riciklimi me qëllim prodhimin e metaleve me ngjyra. Përfaqësues të bizneseve i bëjnë thirrje qeverisë që sa më parë të dalë me një analizë të thellë për pasojat e pandemisë tek sipërmarrja dhe të nisë me veprime konkrete për rimëkëmbjen, pasi në të kundërt shumë biznese do të shkojnë drejt falimentit. Mbaroi maj, mbaron paket e luftës, çfarë do ndodhi? Të papunët do vazhdojnë prapë. Ku janë platformat e nxitjes punësimit? Ku janë platformat për nxitjen e prodhimit, për nxitjen e eksporteve? Nuk po i shohim. Diskutojnë që kanë një plan rimëkëmbje. Nëse plani i rimëkëmbjes na kap fundin e gushtit,
Shumë nga kompanitë nuk do të jenë në këmbë, nëse nuk do kenë mundësi të rimëkëmbën, ato do stopojnë përfundimisht. Stopimi do thotë kalimi pasiv, kalimi tazo të pezu, falimentimi. Ne duam një model zhvillimi ekonomik ku të përqendrohet investitori shqiptar, ku të përqendrohet investitori huaj. Pismat e qeverisë për amnistin fiskale dhe përjashtimin e pagimit të TVSH-s për bizneset me xhiro deri në 10 milion lek shkodeshe më shumë si lancimet fushatave elektorale. Nuk është model zhvillimor, është një masë elektorale. Ministri i Turizmit Blendi Klonsi u ka bërë thirrje miqve kosovar që këtë verë të pushojnë vetëm në Shqipëri. Pusho Shqip është slogani i sezonit turistik të këtij viti. Nën këtë sigël, dy ministrat e turizmit të Shqipërisë dhe Kosovës kanë çelur sezonin e ri në Shëngjin. Ministrat Blendi Klosi dhe Vesel Krasniqi ju kanë bërë thirrje qytetarëve të dy vendeve që këtë vit pushimet verore t'i kalojnë në Bregdetin shqiptar, ndërsa ato dimërore në Kosovë. Pushimet i bëjmë bashkë, dasmat i bëjmë bashkë, derdat i ndajmë bashkë. Të ndajmë edhe këto pasurit madhe kombëtare që kemi turizmin. E kur më shumë se sa sot, në këtë ditë, në cilën e gjithë bota po vuan në industrinë e turizmit, ne na duhet që të bëjmë një thirrje të hapur, një thirrje zemre, për i menaxhim të suksesshëm të këtij sezoni të vështirë. Ne jemi një kënd, ne kemi një histori, andaj nga këtu ne bëjmë thirrje publike që pushimet kohën e lirë ta kalojnë tonë në Bregdetin shqiptar, njëkohësisht siç u bëj thirrje edhe vëllezërve tonë nga Shqipëria që pushimet dimërore sigurisht t'i kalojnë në shtetin e Kosovës. Ndër të tjera, Ministri Klosi siguroi se pavarësisht situatës së vështirë të krijuar nga koronavirusi, operatorët turistik dhe pushteti vendor i ka marrë të gjitha masat për të patur pushime të sigurta. Hapja e kufive ka sjellë një numër të lartë të pushuesve, vetëm në muajin qershor kanë hyrë 184.000 shtetas të huaj, prej tyre 35% janë kosovar. Një tjetër rrugë do t'i nënshtrohet PPP-s. Kryeministri Rama njoftoi sot se është hapur gara për dhënien me koncesion të aksit rrugor nga Miloti në Fier. Rama tha se rrugët e ndërtuara deri tani janë pa standarde dhe për këtë fajin e ka Saliu, ndërsa autostrada e dhënë me koncesion do të shoqërohet edhe me rrugë të tjera alternative pa pagesë. Gjatë hapjes së garës për koncesionin e rrugës së re Milot-Fier, kryeministri Edi Rama ka hedhur akuza të rënda ndaj pararsve të tij në pushtet. Një katastrofë po aq e madhe sa propaganda e daulleve për suksesin, kur u tha se u bë dhe kë. Na dilin dhe na numëronin dhe ja kanë ngulitur njerëzve në kokë që bën 10.000 kilometra rrugë. Tendera, po, jo 10.000 kilometra. Sipas Ramës, rruga e re do të jetë me pagesë 115 kilometra dhe do të përshkrohet për 75 minuta. Kjo rrugë do t'jap lehtësi për lëvizjen e turistëve kosovar drejt Bregdetit të Jonit. Projektet e rrugëve të ndërtuara në qeverisjen e demokratëve, Edi Rama i ka konsideruar si projekte paqavure. Për te borxheve edhe kusurin e madh të projekteve skandaloze. Brenda javës që vjen pritet të ketë një përgjigje për ndryshimet kushtetuese në sistemin zgjedhor. Kërkesa është bërë nga opozitarët e rinj, ndërsa PD dhe LSI është kundër pasi me këto ndryshime ndalohen edhe koalicionet parazgjedhore dhe kjo do të dëmtonte shumë partitë e vogla të cilat nuk do të arrijnë të kalojnë pragun. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi u dha një javë kohë ekspertëve që të përgjigjen për pyetjet e deputetëve rreth ndryshimeve të reja kushtetuese të propozuara nga opozitarët e rinj. Pyetjet e socialistëve kishin të bënin kryesisht me rajonet zgjedhore, numrin e votuesve në to, sistemin e ri zgjedhor proporcional me konkurim rajonal dhe pragun e ri elektoral 5%. Zoti Rosmali, zonja Kokona, zoti Mërkuri, zonja Pjerdeni, besoj një javë kohë është tërësisht arsyeshme që t'u japim juve mundësinë për t'i dhënë përgjigjet përkatëse lidhur me interesimin e korumit kësaj mbledhje dhe të korumit deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë nëse ata kanë.
Opozita jashtëparlamentare ka konsideruar draftin e opozitës së re për ndryshimin e sistemit zgjedhor si diçka të hartuar nga Partia Socialiste, pasi ata kanë propozuar që të mos ketë koalicione opozitare kundër qeverisë Rama. A eliminon kjo nism në mënyrë të tërësort ose të drejt për drejt hyrjen e personave që kanë patur një të shkuar kriminal. Është e paqartë se kur do të votohet në kuvend marrëveshja e 5 qershorit që socialistët firmosën me Partinë Demokratike dhe LSI-n për ndryshimin në kodin e ri elektoral, kusht për hapjen e negociatave nga Bashkimi Evropian, ndërkohë që drafti është dorëzuar tek Ruçi. Gjermania sot ka marrë drejtimin e Këshillit të Bashkimit Evropian për 6 muajt. Në vazhdim, një nga shtetet më me influencë të BE shprehet se rimëkëmbja e ekonomisë është parësore pas pandemisë. Për Berlinin, anëtarësimi i vendeve të Ballkanit perëndimor është në interes të shteteve pretendente, por edhe për vetë Unionin. Me moton së bashku për rimëkëmbjen e Evropës, Gjermania ka marrë sot kryesimin e Këshillit të Bashkimit Evropian. Sipas programit të publikuar, fokusi i presidencës 6 muajore gjermane deri më 31 dhjetor 2020 është tejkalimi i krizës së Covid-19, si dhe rimëkëmbja ekonomike e Evropës. Në program thuhen ndër të tjera se afrimi i 6 shteteve të Ballkanit perëndimor me Bashkimin Evropian është si në interesin e tyre ashtu dhe në interesin strategjik të familjes evropiane. Po përgatitemi për fillimin e negociatave të pranimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, duke hartuar kornizën e negociatave për këto dy shtete, duke marrë parasysh metodologjinë e re të zgjerimit, thonë gjermanët në pjesën e programit për rajonin tonë. Më 26 shtator të vitit të kaluar, Bundestagu gjerman votoi pro hapjes me kushtet e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian dhe pa kushte për Maqedoninë e Veriut. Sipas vendimit të deputetëve gjerman, Shqipëria duhet të plotësojë 2 kushte paraprake për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me Brukselin, siç janë plotësimi me anëtarë të rinj të gjykatës kushtetuese dhe asaj të lartë, miratimi me konsensus dhe zbatimi i reformës së re zgjedhore. Këto 2 kushte ende nuk janë plotësuar. Kushtet e përfshira nga Këshilli Evropian ishin kushte të përsaktuara edhe në vendimin e Bundestagut dhe janë të cilësuar si një udhërfyes për kalendarin shqiptar të reformave. Unë uroj që institucionet shqiptare t'i vënë vetes objektiva ambicioze në zbatimin e këtyre reformave. Në mënyrë të veçantë, kushtet që duhen përmbushur përpara konferencës së parë të anëtarësimit janë thelbësore për vendin dhe duhet të ishin të zbatueshme në një periudhë të afërt kohore. Për të vjuar më tej, në rrugën e integrimit, Shqipëria duhet të plotësojë edhe 7 kushte të tjera, ndër të cilat janë procedimi penal për gjyqtarët dhe prokurorët që nuk kalojnë vettingun, ndjekja penale ndaj atyre që akuzohen për blerjen e votave, vendimi i gjykatës kushtetuese për lishmërinë ose jo të zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, si dhe rezultatet konkrete në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ish kryeministri i Maqedonisë së Veriut ka dalë kundër shqiptarëve. Ai është shprehur se do të bashkohet edhe me opozitën e VMRO-DPMN në mënyrë që të mos lejojë që postin e kryeministrit ta marrë një shqiptar. Deri tani Zaev ka patur një mbështetje të madhe nga shqiptarët që jetojnë atje. Lideri social-demokrat Zoran Zaev nuk pranon kushtin e BDI-s për kryeministër shqiptar dhe është i gatshëm t'i jep deputet VMRO-DPMN-s opozitare për të formuar qeveri pakic. Këto komente Zaev i bëri gjatë një debati televiziv me kreun e opozitës Hristijan Mickovski. Nëse kjo është kushti që t'jemi me BDI-n, nuk do të negociojmë me ta. Jam i gatshëm t'i jap 13 deputet Mickovski që ai të formoj qeveri pakice, ose do të kërkoj nga ai të më jep 6 deputet që ne ta formojmë qeverinë. Përmes shantazheve nuk do të bisedojmë. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti thotë se sikurse u zgjodhën krye parlamentari, ministri i brendshëm e i mbrojtjes, kryetari i gjykatës kushtetuese, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut mund të kenë edhe kryeministrin. Me kryeministër shqiptar, vetë që forcohet integriteti dhe sovraniteti i këtij shteti, ne nuk marrim hisën e tjetër kujt, se të huajnë kur se kemi dasht, po për tonën gjak kemi dirë. Komisioni shtetëror i zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut ka përmbyllur listën zgjedhore të drejtë votën në zgjedhjet e 15 korrikut, kanë diç më shumë se 1.8 milion qytetar. Ditën e sotme janë paraqitur kandidaturat e para për të marrë drejtimin e universiteteve publike në vendin tonë, ndërkohë Universiteti i Tiranës është përfshirë në një skandal pasi shumë diplomat të Fakultetit Ekonomik nuk janë të rregullta.
Universitetet publike kanë njoftuar hapjen e procesit zgjedhor pas datës 30 korrik të miratuar nga Ministria e Arsimit. Universiteti i Tiranës ka shpallur dhe aplikimin për antar të Komisionit Institucional Zgjedhor, pasi antarëve të mëparshëm u ka përfunduar mandati. Por njëkohësisht ata janë shkarkuar dhe nga rektori sepse donin të bënin zgjedhjet në mesin e pandemisë, në një kohë që ishin pezulluar. Pjesë e garës për rektor në Universitetin e Tiranës do të jetë edhe pedagogja Mimoza Hafizi. Ajo ka kandiduar edhe më herët për këtë post përballë Dhori Kulës. Mendimin e ministrës Shahini për shpalljen e datës së zgjedhjeve në këtë situatë pandemie, ajo ka quajtur një thik pas shpine për botën akademike. Zgjedhjet në datën 30 korrik, me studentët larg dhe me pedagog në periudhë pushimesh, mund të kenë vetëm një qëllim: shmangjen e trupës zgjedhore nga procesi. Zgjedhjet në mungesë të një fushate normale komunikimesh, diskutimesh dhe debatesh, do të lënë gjatë shijen e hidhur të një procesi të parregullt. Vendimi i papritur i ministres duket se i shkon përshtat shmangjes së kandidaturave konkurruese. Shpallja e ditës së zgjedhjeve po bëhet në një kohë kur Fakulteti i Ekonomisë është përfshirë në një skandal të diplomave të cilat nuk kanë kaluar procedurat standarde. Më herët në garën për rektor hyri dhe dekani juridikut Artan Hoxha, por me datën e re të zgjedhjeve do të duhet të riaplikojë. Zgjedhjet e 30 korrikut në Universitete, Partia Demokratike i ka quajtur antikushtetuese. Sipas opozitës, qeveria po kërkon të kontrollojë universitetet duke rënuar autonominë e arsimit të lartë. PD kërkon shtyrjen e këtij procesi. Partia Demokratike i cilëson antikushtetuese zgjedhjet e 30 qershorit në universitete. Edi Rama kërkon të bëjë me universitetet atë që bëri me zgjedhjet e 30 qershorit. Të emëroj njerëzit e tij duke eliminuar çdo mundësi për një garë të ndershme. Me vendimin antikushtetues dhe të palishëm të ministres së arsimit, qeveria ka përjashtuar 75% të studentëve nga e drejta për të votuar dhe për të votuar. Sipas ish deputetes Albana Vokshi, Rama dëshiron që të vendos në postin e rektorit një njeri afër pushtetit. Vendimi antikushtetues i qeverisë së Edi Ramës për të bërë zgjedhje në universitete në datë 30 korrik i shërben vetëm emërimit pagar në krye të rektoratit të një shërbëtori të pushtetit, si Artan Hoxha, dekanit famëkeq të Fakultetit Juridik. Përveç se njihet si ish gjyqtari me pasuri të pajustifikueshme, $200.000, Artan Hoxha do të mbahet më si dekani që futi pabesisht policinë në mjediset e universitetit për të rrahur studentët në kulmin e grevës së tyre. Partia Demokratike kërkon shtyrjen e procesit dhe hapjen e garës nga e para për të garantuar zgjedhje të lira dhe të ndershme në universitet. Turqia është futur në listën e shteteve me liri të kufizuar ku bën pjesë edhe Koreja e Veriut dhe Kina. Sot presidenti Recep Tayyip Erdogan ka urdhëruar mbylljen e disa mediave sociale si Twitter, YouTube dhe Netflix, duke cilësuar ato si të papërshtatshme për popullsinë turke, por shkak për këtë janë bërë sharjet për dhëndrin e tri që ka edhe ministër. Turqia do të mbyllë dhe do të ketë nën kontroll mediat sociale. Këtë e bëri të ditur vetë presidenti Recep Tayyip Erdogan në mbledhjen e kryetarëve lokal të partisë AKP. Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Pse duhet YouTube? Pse duhet Twitter? Pse duhet Netflix? Jemi kundër mediave sociale për të zhdukur sulmet dhe shpifjet. To media nuk kanë vlera ndershmërie. To nuk janë të përshtatshme për kombin ton. Do të japim fund gënjeshtrave, shpifjeve, sulmeve personale dhe terrorit në mediat sociale. Për këtë arsye, do të ndërmarrim një nismë në parlament për të mbyllur dhe për të marrë në kontroll rrjetet sociale. Onun için de bir an önce biz bunları parlamentomuza Erdogan sulmoi edhe Perëndimin dhe Kinën. Amerikalısı, Avrupalısı, Çinlisi Nuk mund të pranojmë terrorin që shkaktojnë mediat sociale për familjet tona. Është një terror që vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kina, po përgatisim çdo nismë ligjore për t'i dhënë fund. Kabul edemeyiz. Shkak për këtë vendim u bën komentet në një postim që bëri ministri Berat Albayrak, që është njëkohësisht edhe dhëndri Erdogan. Ai ndau me ndjekësit në rrjetet sociale lajmin se ishte bërë baba me një djalë. Dünyaya gözlerini henüz açmış bir bebek üzerinden. Disa të pacip folën në mënyrë arbute për një fëmijë që sapo ka lindur. Kjo mund t'i ndodhë çdo familjeje. Nuk mund t'i lëm të qetë ata komentues dhe do të marrin dënimin që meritojnë. Saldıran bu alçakların peşini bırakmayacağız.
Lidhur me komentet në rrjetet sociale, në Stamboll janë arrestuar 5 persona, ndërsa në total ministri Al-Bayrak ka paditur 100 qytetarë. 6 emigrantë janë nxjerrë të pajet nga liçeni i Vanit në Turqi pasi gomonia me të cilën ata lundronin u mbyt, siç njoftoi ministri i Brendshëm turk, bëhet fjalë për refugjat nga lindja e mesme që kanë tentuar të kalojnë kufirin në mënyrë të paligjshme. Sipas një mendohet se në gomone kanë qenë 50 emigrantë në total, ndërsa që prej ditës së djeshme vazhdojnë operacionet e kërkim shpëtimit për të gjetur trupat e të mbyturve. Përpjekjet për gjetjen e refugjantëve janë të vështira për shkak të erës së fortë dhe rrymave në ujore që ka liçeni. Në lidhje me ngjarjen janë arrestuar 11 persona, policë të kufirit dhe kryepleq. Zhvillimet e fundit për përplasjet racore kanë detyruar një nga akademitë më të mëdha të vlerësimit artistik në botë, Oscar, që të hap një konkurs për të pranuar më shumë projekte të njerëzve me raca të ndryshme. Më herët Oscar u përfshi nga një lumë akuzash pasi aktorëve me ngjyrë nuk i jepeshin çmime kryesore. Organizata që ndan çmimet Oscar së fundmi ka ftuar 819 pjesëtar të rinj që të bëhen pjesë e akademisë, në mënyrë që të arrijnë qëllimin e vendosur 4 vite më parë për të diversifikuar stafin. Në mesin e tyre janë edhe disa nga artistët e dramës koreano-jugore Parasite. Grupi përfshin aktorët Yang Hyo-jin, Jo Ye-yong, Lee Jung-eun dhe Park So-dam, si dhe editorin e filmit, kostumografët dhe pjesëtarët e tjerë të stafit. Regjizori i filmit Bong Joon-ho dhe aktori protagonist Song Kang-ho ishin ftuar që në vitin 2015. Ndër aktorët e tjerë që kanë ardhur nga 68 vende të botës kanë qenë aktorët Aquafina, Ana de Armas, Cynthia Erivo, Nancy Nash, Florence Pugh dhe John David Washington. Regjizor dhe shkrimtari Lulu Wang. Akademia Oscar përpjekjen e parë për të rritur diversitetin në radhat e saj e bëri në vitin 2015, pasi u përball me kritika kur lëvizja Oscar So White nxorën në pa se aktorët me ngjyrë vlerësoheshin dhe merrnin më pak çmime. Në 2015-ën 25% e pjesëtarëve ishin femra, ndërsa 10% ishin persona pak të përfaqësuar. Me listën e re, 33% rreth 9000 pjesëtar janë femra dhe 19% vijnë nga raca të tjera jo të privilegjuara ose komunitete etnike. Por sipas aktorëve, këto shifra bien ndesh me planin e vendosur që të dyfishojë numri i femrave dhe njerëzve më pak të përfaqësuar në 2020-ën. Nga ana tjetër, shefi ekzekutiv i akademisë, Dawn Hudson, është shprehur se ndryshimet që janë bërë te kalojnë qëllimet e vendosura në 2016, që parashikonte shtimin e aktorëve me ngjyrë dhe raca të tjera. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka për këtë edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë në takofshim.